Shefi Grupit Parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë në Kosovës, Besnik Tahiri, thotë se Kosova dhe Serbia duhet të ndahen me letra, përmes planit të Bashkimit Evropian për dialogun. Duke shprehur mbështetjen ndaj marrëveshjes së dakorduar në parim mes Kosovës dhe Serbisë, Tahiri thekson se përmes të njëjtës fitohet edhe njohja ndërkombëtare për Kosovën. Megjithatë, ai thekson se duhet pasur kujdes në zbatimin e ndërthurësit të këtij plani, pasi Djalli Fle shihet në detaje. Gjithashtu ai kërkoi edhe konsensus partiak për planin e BE-s, pasi siç tha, vula e kuvendit e legjitimon atë. Sipas Tahirit, në bazë të qëndrimeve që ka marrë aleatët e Kosovës, integriteti territorial, sovraniteti dhe kushtetueshmëria nuk do të preken në këtë ujdi.